ndodh disa herë që qenjet tona pushtohen ose uzurpohen nga etnitete të tjera. Kjo ndodh disa herë, ndodh gjatë aktit seksual, gjatë lindjes, kur nëna sjell në jetë një fëmijë, ndodh edhe në mënyra të tjera me rite satanike ose mënyra rituale që janë të trashëguara ose të mësuara nga gjëra okulte më përpara. Ndjes që ta kuptoj, se më duk sikur e humba një moment. Pra ti thuaj që trupi mundet të pushtohet në 3 momente. Në lindje, gjatë aktit seksual, edhe gjatë projekcioneve astrale që disa i bëjnë në mënyrë të vullnetshme, të kontrolluara, që i bëjnë, për shembull, janë në gjuhën spirituale, këto janë gjatë meditimeve ose gjatë një mënyre që disa njerëz arrin që të projektojnë veten në një dimension tjetër ose në një nivel tjetër ose ku duan të arrijnë. Për shembull, e arrin ata që kanë një nivel të caktuar informimi për këtë dhe një kohë të gjatë meditimi ose projekcionesh. Kjo ndodh edhe në ëndra, ndodh që shpirti nuk kthehet, sepse udhton, zakonisht jo të gjithë udhtojnë në ëndra. Kjo është një nga format e projekcionit ose udhtimeve astrale, që do me thënë ne kalojmë në një nivel tjetër. Në atë nivelin ku shpirti është as i vdekur, as i gjallë, por e shikon veten, e shikon trupin e tij dhe mund të jetë në të njëjtën kohë mund të jetë në dhomë të dikujt tjetër.